Sotës sikur se thash, nata e fundit dhe është titulluar Natët e Yezuar. Nata e Yezuar, në ndërim të pikturës me të njëjtën titull, por në fakt në ndërim të një prej piktorëve të mëdhej botëror, Vincent van Goghut. Historia është histori për sa kohë që ajo tregohet, por nëse nuk tregohet, gjithçka harohet. Do të kujtojmë këtu 17 majin e vitit 1989. E që në mërkur, ora 19, kur në të salën e teatrit Aleksandër Mojsiu prezentua formacioni harqeve Jan Kukuzeli, i përbër nga studentët më brilant të shkollës së muzikës së Durrësit, udhëhequr nga mjeshtri Florian Glash. Muzika dëgjohet, shijohet me të njëjtin emocion si tek ata që janë ulur këtu, besoj edhe tek ato që janë tek shkallarët.